Përshëndetje miq, mirë se ritakojmë sërish në Kjo është koha. Sot do të flasim për kohën kur shqiptarët bën një histori të jashtëzakonshme, bën një betejë me varfërinë, bën një betejë me një sfidë që jo çdo kush mund ta bëjë. Dhe ata e bën më së miri. E bën sepse e kishin në genin e tyre, në traditën e tyre dhe e kishin gjithashtu në vizionin e tyre. Do flasim për bujarinë, për filantropinë, e cila nuk është thjesht një ndjenjë, po përmes besës dhe mikpritjes ata ndërtuan institucione, ndërtuan streha që jo thjesht strehuan nevojtar dhe jetim, por se u edukuan përmes tyre dhe ndërtuan një brez të shëndetshëm. Për të folur mbi historinë e bujarisë dhe filantropisë shqiptare, ne sot kemi në studio historianin e njohur Hasan Bello. Nderuar mirë se vini. Mirë se u gjeta. Profesor, nëse flasim për këtë ndjenjë e cila shpesh është e natyrshme dhe është e çdo njeri, pra bujaria, filantropia, ndihma ndaj tjetrit, e bën të ndihet mirë çdo kënd. Dhe nëse kthehemi në historinë shqiptare, ne lexojmë shumë për besën, për mikpritjen, pra shtëpia është e Zotit dhe e mikut, po ndërkohë nëse ngrihemi në një nivel pak më makro, shohim se kjo ndjenjë u kthye në ndërtimin e vakëfeve të mëdha. Cila është, po themi, filozofia e historisë së bamirësisë të shqiptarët? Atëherë, siç e theksuat edhe ju, shqiptarët kanë një prirje kështu gjenetike për filantropi ose për bamirësi. Kjo është plazmuar edhe tek këngët popullore, tek tradita jonë gojore e tjerë, por për sa i përket filantropisë si fenomen, ne mund ta periodizojmë në dy etapa, pra në periudhën e parë e krijimit të shtetit shqiptar dhe pas 12-s. Duke marrë në konsiderat që jemi edhe në muajin e Ramazanit, ne po përqendrohemi pak tek kontributi i shqiptarëve musliman në filantropi. Kjo nis që me ardhen e Osmanëve në Ballkan me fjalë, që me islamizimin e shqiptarëve, do të kemi parasysh se disa nga qendrat urbane, qytetet shqiptare e kanë fillesën e tyre tek vakëfet ose tek filantropia. Këtu kam në parasysh Ilias Mirarorin në Korç, i cili themelon pra një imaret, pra një qendër bamirësie ku ushqeheshin fëmijët ose qytetarët e varfër, me fjalë ose shqiptarët e varfër, një xhami, edhe pra krijon një bërtham e cila më vonë u bë baza e themelimit të qytetit të Korçës. Pra, bamirësia, filantropia ka qenë edhe çështje vizioni, nuk ka qenë thjesht çështje, po themi, ndjesie momentale, pra ka ndërtuar qytete. Po, edhe Tirana, madje kryeqyteti jon, fillesë të saj ka nga Sulejman Pasha Braxhini, i cili ndërton një xhami dhe një imaret, se kështu quhej, pra. Kjo, siç kemi sot menzat sociale, shumë shtetet perëndimore e tjerë, në atë kohë, në kulturën ose në gjuhën osmane quhej imaret. Pra një vend ku ushqeheshin fëmijët ose njerëzit të cilët nuk kishin mundësi ekonomike për të jetuar, për të ushqyer. Pra Tirana, Korça, deri diku edhe Berati kanë si bërtham fillestar, pra kanë vakëfnamet ose këto imaretet, pra qendrat e bamirësisë. Pra filantropia, pra nuk ka qenë, siç e thotë, është çështë vizioni, ka shërbyer pra për ndërtuar edhe jetën qytetare urbane të shqiptarëve në atë periudhë. Ndërkohë, nëse flasim për periudhën pas perandorisë osmane, do duhet që shumë struktura sociale të ndryshonin, po ndoshta edhe shumë po themi probleme sociale përfshin shoqërinë shqiptare. Si u mobilizua bujaria në këtë rast, filantropia, dhe cilët ishin ato familjet më të mëdha që dhanë kontribut në këtë drejtim? Faleminderit që e përmendë këtë familjen e mëdha, sepse pra ishte kryer një bazë. Po të kemi parasysh gjitha familjet fisnike shqiptare, pra që vinin që nga mesjeta para osmane dhe që më vonë u islamizuan, shërbyen si një bazë që kishte ndërtuar një lloj kulture filantropie në Shqipëri. Pothuajse gjithë familjet fisnike kishin ndërtuar xhami, ura, rrugë, shkolla, medrese dhe institucione nga më ndryshme, pra gjatë këtyre 5 shekujve pas krijimit të shtetit shqiptar. Pra këto i bënin këto familjet e mëdha, nuk i bënte shtetin, nuk i bënte perandoria. Pothuajse të gjithë xhamit kryesore në qytetet dhe fshatet e Shqipërisë, me përjashtim disa xhamive shumë signifikative, i kanë ndërtuar vetë shqiptarët. Pra osmanët mund të kenë bënë xhami tek këtu, por pjesën dërmuese të objekteve të kultit, pra
edhe shkolla, medreseve, po edhe urave, siç e përmenda, infrastrukturës, i ka ndërtuar vetë populli. Pra ose familjet fisnike shqiptare, ose vetë shqiptarët me kontributin e tyre filantropik. Pra nuk ishte familje të madhe pa një derë bujarie, bamirësie, po themi të vazhdueshme, jo thjesht kështu spontane. Pothuajse në çdo qytet ose krahin të Shqipërisë, paktën ka pas nga 2-3 familje që ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm. Edhe më vonë kur krijohen këto pashallëgje shqiptare, pra bushatlit, edhe pashalloka Lipashtë të Pelenës, edhe Lipashtë aty kanë ndërtuar shumë objekte filantropike, me fjalë. Edhe këta kanë ndërtuar, kanë dhënë se familje fisnike ka pas në Kosovë në periudhë, pra në gjitha trojet shqiptare, begollat, rrotullajt e tjerë. Edhe ata kanë ndërtuar shumë vepra bamirësie, pra që nga këto menzat sociale, te xhamit, urat e tjerë, për shembull ura e Mesit ose ura e Vezirit ose xhamia Plumbi në Shkodër janë ndërtuar nga bushatlit. Mbadi në Shkodër ka dhe lagje të tëra, siç është lagja Ali Bey, e cila është ndërtuar nga ky Ali Bey ose i vakëf pra. Sepse vakëf do të kemi parasysh që nuk kanë qenë e domosdoshme që të ishin komplet në varësi të një xhamie. Pra vakëf quhet edhe një pronë, një ar, një fush apo diçka e tillë që i liej fshatit ose qytetit për nevojat e veta ekonomike, sociale. Dhe në gjithë Shqipërinë, pra edhe në Berat, kemi Ahmet Kutu Pashën, në Vlorë kemi familjen Vlora Sefelabishtët, të cilët duke nisur nga shekulli 17, 18, 19 janë autor të ndërtimit të disa objekteve, pra xhamive, shkollave, rrugëve, për shembull rrugën Skel Vlorë ka ndërtuar Mehmet Pasha, gjyshi e Qembej Vlorës e tjerë. Pra gjithë këta kanë ndërtuar janë përpjekje që të lënë një gjurmë. Ky Prylyt janë dinasti e famshme prandorin osmane, të cilët kanë ndërtuar jo vetëm në Roshnik të Beratit një xhami ose disa objekte tjera, por pothuajse në gjithë hapësirat në 3 kontinente prandorisë osmane ka objekte që i përkasin kësaj dinastie, pra ky Prylyve. Shqipërit që kanë drejtuar perandorin për gati një shekull, po. Që kanë drejtuar edhe perandorin osmane. Po, për një shekull ata kanë qenë një familje që kanë pas disa kryeministra dhe drejtues të lartë të administratës të ushtrisë osmane. Këta kanë pra në Turqi sot ka studime që janë marrë me këto vakëfet e ndërtuara nga ky Prylyt, madje edhe bibliotekën e parë publike të Stamboll, që sot është në qendër e Stambollit, e ka ndërtuar ky Prylyt. Pra këta janë autorë të bibliotekës parë publike për popullin. Pra kultura filantropisë që u trashëgua mbas 12-s kishte një bazë historike në Shqipëri, e cila sigurisht vazhdoi deri në 44 kur pushten të vinë komunistat dhe çdo gjë merr fund. Tani për të rikthyer pak te pyetja juaj, edhe mbas 12-s pra vijoi kjo kultura filantropisë e vakëfeve, e cila pasqyroi në forma ndryshme, sepse filantropia do të kemi parasysh që merr ato trajta sipas nevojave që ka popullsia lokale. Për shembull kishte qytete ose fshatra që nuk kishin shkollë, kryesisht nga viti 20 deri në 44 filantropët shqiptar kanë ndërtuar kryesisht shkolla, sepse Shqipëria duke qenë një shtet i ri, kombëtar, kishte nevojë për arsim, për institucione, për godina, ndërtesa. Dhe këta kryesisht kanë dhënë për godina, por këtu nuk përjashtohet edhe nuk përjashton dhe rastet kur ata mbështesin për shembull fëmijët e varfër. Ne e dim që Strehën Varfënore e Tiranës e ka themeluar pra paria e qytetit, duke parë parasysh rrethanat e vështira të luftës parë botërore, kur shumë fëmijë ishin të varfër ose ishin jetim. Zyber Haululli, Ismail Efendin Ndroçi e tjerë marrin iniciativën për themeluar një Strehë Varfënore, e cila u mbështet për hir të vërtetës edhe nga prefekti i atyre viteve, Rauf Fico, një intelektual diplomat politikan shumë i rëndësishëm. Edhe mbas 20-s kur fillon konsolidohet shteti shqiptar, Streha Varfënore u kthye në një epiqendër e gjithë fëmijëve jetim të Shqipërisë. Pra Zyber Haululli në atë kohë me vizionin e tij mbledh tregtarët e Tiranës për të mbuluar të plagë të madhe sociale, pasi Shqipëria kishte kaluar një periudhë mes luftrave, mes betejave dhe me sa duket kishte shumë fëmijë jetim që nëse nuk do të ndihmohesh do ktheheshin në një barë sociale për qytetin. Po, patjetër, do të kemi parasysh që siç e përmendët edhe ju, që Shqipëria gjatë luftës parë botërore ishte pushtuar nga 7 ushtri pushtuese. Pastaj ndanë në 3 zona pushtimi, francezët, italianët dhe austro-hungarezët, dhe duke marrë në konsiderat kushtet shumë të vështira të luftës, shumë fëmijë kishin mbet jetim dhe këta endeshin në rrugët e Tiranës etj, pra pa mbështetje, dhe kleri musliman shqiptar dhe patriotët e Tiranës të asaj periudhe
morën iniciativën për të krijuar, për ta institucionalizuar bamirësinë, sepse njerëzit sigurisht që atëherë jepnin për krahin e jetimit, por këta vendosën që duke marrë si model edhe shtete tjera më të zhvilluara, pra kulturën e bamirësisë ose këtë jetimorën ta kthejnë në një institucion zyrtar shtetëror, i cili për fat mirë vazhdon edhe sot e kësaj dite. Pastaj do të kemi parasysh që në atë periudhë vijon pra kjo kultura bamirësisë dhe unë dua të përmend disa raste konkrete, se çdo qytet faktikisht ka pas disa emra të njohur, por ka pas edhe gra filantrope, edhe zonja nderuara, të cilat për arsye nga më ndryshmet, në moment të caktuar të jetës vendosin që gjithë pasurinë apo 1/3 e pasurisë tyre ta jepnin për filantropi. Po marr një rast konkret, rastin e Ali Agha Elbasanit ose Biçakçiut. Ky gjatë luftës parë botërore shkon në Itali dhe në 18-ën vdes, atje ndron jetë pas një sëmundje të rëndë. Para se të vdiste, lë një testament, i cili sot ndodh në Arkivin Qendror të Shtetit, ku cakton edhe administratorët e vakëfit që do linte. Sigurisht ai jep çdo gjë për vetë shtëpisë vet, të cilën e lë familjes, dhe lë amanet që ndër të tjerët ndërtoi edhe një shkollë femnore në qytetin e Elbasanit. Kjo pat një pra çështja e Alibeut, testamentit ose trashëgimisë Alibeut, pat pak probleme sepse pas vdekjes së tij, disa pjesëtar familjar, pra bashkëshortja e tij martohet me një deputet kohës dhe u përpoq që ta abrogonte, pra ta rinegocion të çështjen e trashëgimisë testamentit. Të bëhet fjalë për pasuri të madhe, pra. Pasuri të madhe, ekuivalojmë me sot bëhet fjalë për miliona euro. Po patjetër. Në atë kohë qytetarët, po edhe deputetët e kohës, sepse kjo kthehet në çështje kështu parlamentare, pra bëhet një ankesë parlament për këtë ngjarje. Deputetët e kohës kujtohet që braktisën të seancë parlamentare, me fjalë sepse gjunin diçka të pa denjë, me fjalë që diskutohet vije ndyshim çështja e një testamenti, sepse Ali Beu e kishte lënë me emra konkret edhe kush do ta administronte pas vdekjes këtë. Pra vakëfet kishte edhe një lloj shenjtërie, pra nuk mund të madje keq përdoresh. Në 26-ën për ndër të Ali Bey Elbasanit ose Ali Biçakçiu ose Ali Agha Elbasanit, dhe me disa emra, mbante një mevlut ku si folës, një nga folësit kryesor, përshëndetësit, ishte drejtori i Normales Elbasanit, profesor Aleksandr Xhuvani. Pra te ky mevludi. Pastaj në 37-ën eshte e tij sillen nga Vlora, sepse aty ndron jetë, duke kthyer nga Italia, sillen nga Vlora dhe rivarrosin qytetin e Elbasanit, ku njerëka e Ali Beut bën një deklaratë që unë gjithë pasurinë time thot, siç ka bër djalim do t'ja lë popullit të Elbasanit. Dhe aty, siç e përmenda, themelohet shkolla femnore e vajzave, pra namazgjas. Pastaj ka shumë raste se unë e përmenda që kanë çdo qytet ka nga 2-3 paktën personalitetet njohura që kanë bërë vepra bamirësie, po qëndrojnë po në Elbasan. Një nga rastet më tipike është edhe familja Baholli, Nazif Baholli, i cili i kishte vdek një djalë Qemali, dhe ai ish liceist i liceut francez të Korçës, dhe për hatër të këtij djali ai vendos që ndërtoi një vepër publike në qytetin e Elbasanit, dhe ndërtoi një bibliotekë, e cila edhe sot ka emrin e Qemal Bahollit. Madje edhe 2 vëllezërit e këtij japin nga 2000 franga për të bler libra. Edhe oborri mbretëror shqiptar në atë periudhë dhuron gati 1000 libra për bibliotekën publike të Elbasanit. Pra muslimanët shqiptarë në vitet 20-30 filantropin e kanë përqendruar kryesisht ose tek fëmijët jetim, ose tek vajzat që martoheshin, i pajisnin me paje të tjerë, ose edhe në arsim kryesisht. Në arsim, sepse shteti shqiptar në atë periudhë dhe shoqëria shqiptare kishte më shumë nevojë se çdo gjë tjetër për arsim. Po kemi rastin e Beratit, në Berat ka shumë filantrop. Mbati Berat ka një fenomen shumë të çuditshëm që në çdo lagje të Beratit kishte nga një shoqëri filantropike. Madje në vitet 30, sipas shtypit të kohës, aty ka një nisëm për ta federuar pra çështën e bamirësisë, për të krijuar një federat me statut të veçantë për mënyrën se si do organizoheshin këto shoqata filantropike që kishte çdo lagje e Beratit. Ne duhet kemi parasysh që filantropi ka pas edhe tek katolikët ose ortodoksët shqiptar. Edhe në këtë periudhë ka shumë qytetarë ortodoks, siç është rasti i Thoma Turtullit të Korçës, i cili ndërton një bibliotekë publike apo spitalin e Korçës për qytetarët e vet. Madje në Korçë,
në fund të shekullit 19 ka dhe organizata filantropike të përbashkëta midis muslimanëve dhe ortodoksëve që merren me mbledhjen e të ardhurave për financimin e institucioneve arsimore, pra për shkollimin e vajzave dhe djemve shqiptar të atyre viteve. Pra duket sikur shoqëria atëherë ka qenë më demokratike. Pra ishin këto iniciativat private të familjeve të mëdha, të pasura që e orientonin bamirësinë e tyre tek arsimi, duke krijuar një farë mënyre, po themi ato Ministritë të Arsimit apo të Shëndetësisë apo të infrastrukturës në mënyra private, ndërsa sot gjithçka e ka shteti përmes tenderave, përmes po themi kufizimeve institucionale. Nëse do të merrnim mësim nga këto vepra të mëdha, për shembull nëse lexojmë veprën e Ekrem Bejvlorës, ai thotë se në shtëpinë tonë çdo ditë ushqeheshin së paku 200 vet, duke përfshirë punëtorët që kishin apo dhe nevojtarët e zonës. Pra, çdo familje kishte derën e vet të bujarisë. A do duhet që edhe aristokracia e sotme, nëse mund ta themi kështu, të mobilizohet për të ndërtuar institucione dhe jo thjesht momente bamirësie? Sigurisht jo çdo gjë do ja lëm shtetin dorë, sepse shteti ka shumë probleme dhe shteti nuk i din hallet dhe problemet që ka vllai, motra jon apo fëmijëja jon. Po dhe nuk është e shëndetshme që shteti të bëj të bëj gjithçka. Unë para disa muajsh isha në Zyri me festat e nëntorit dhe aty në mes në komitet në një grup shqiptarësh i them që nuk duhet më prit njeriu që të dismuret vajza me kancer që të bëjë një qendër spitalore, se morë rastin konkret të një shqiptari të Maqedonisë që ka ndërtu një qendër onkologjike, mbasi vdes vajza, rahmet pas, ndërton një qendër dhe merrte mjek nga Shkupi, dërgonte në Dibër për të vizituar, për të kontrolluar të gjithë vajzat dhe gratë shqiptare të qytetit para se të smureshin. Mirë po, aty zoti është problem, po edhe ne duhet kemi parasysh që nuk duhet të presim që ta smuret një afërm, ai që ka mundësi të pakën ekonomike, që të bëjmë të hapim një qendër ekologjike. Pa të jetë pak më natyrshme bamirësia, jo vetëm në situata dramash. Pra duhet para se na vi një fatkesi, të bëjmë diçka për tjerët. Sigurisht njeriu tronditet kur i vjen një sprov dhe atëherë zgjohet nga gjumi, por e mira është që ti bëjmë gjërat pa na sprovat, pra të marrim masa kur shikon që një fqinj ose një i afërm ka një hall një problem, ne edhe pa na kërkuar ndihmë duhet më ofru. Tashi lind pyetja se edhe në këtë periudhë që flasim para 5-6 shekujsh ose edhe në vitet 20-30, njerëzit përpiqeshin të jepnin nga ajo që kishin. Pra nuk është thënë që ne sot duhet patjetër që të japim lek. Ka një mjek, dikush është mjek për shembull, ai mund të bëjë një vizitë falas. Unë sot nuk kam gjuhë fatkeqësisht që një mjek shqiptar një ditë në vit, s'po themi në muaj, ta caktoj për të bërë vizita falas për njerëzit. Unë kam dëgjuar për një faktikisht, po ai është vetëm një i cili shkonte edhe në Afrikë madje, ishte jashtëzakonshme se si një pjesë e madhe të kohës dhe të jetës së tij e kalonte në shërbim të fëmijëve në nevojë në vende shumë të varfra dhe thoshte që pikërisht nga kjo përvojë kanë përfituar më shumë se sa nga shumë, po themi, trajnime në fushën e tij. Pra e kishte shijuar këtë. Atëherë unë gëzohem shumë edhe që një ogur të mirë për ne si popull. Unë kam gjuhë fatikisht për refugjatët shqiptarë në Itali, të cilët ka raste që dërgojnë para këto vende afrikane për të hap puse. Dhe kam pa dhe video kur hapi një pusë ujë në ato fshatrat e Afrikës, si gëzoi populli atje. Edhe kjo është diçka shumë për të vlerësuar me fjalë zakonisht shumë, por unë mendoj që siç e theksova, secili duhet të japë nga ajo që ka. Unë për shembull, profesioni im është historia, unë duhet të them të vërtetën. Pra të lexoj studioj sa më shumë dhe t'i shpjegoj njerëzve të vërtetën. Dikush tjetër ka një profesion tjetër. Nuk është domosdoshme që njeriu siç e thash të japi vetëm lek ose ai që ka lop të japi qumësh, gjithkusht duhet të japi nga ajo që ka. Dhe nëse të gjithë japin nga pak, ajo bëhet pastaj bëhet shumë. Edhe atëherë njerëzit, për shembull, po t'i referohemi filantropisë në Tiranë, po përmend 2-3 emra. Për shembull, Said Sermedin Toptani, babai Murat Toptanit, ai ka ndërtuar shkolla, ka ndërtuar edhe 3 kështu vend qëndrime, më fjalë nga Shkodra në Tiranë, siç kanë gjithë vend qëndrime ndalesë, se atëherë rrugë timi bëhen këmp ose me kafsh. Ai ka ndërtuar si punëhanesh në informë. Po 12-13 cop vend qëndrime, më fjalë për njerëzit, ose i biri i tij Murat Toptani. Murati intelektual, patriot shqiptar. Murati edhe shtëpinë vetë ka bërë shkollë shqipe. Ka dhënë para ky bashkë me Sulejman Dritën, po Tiranës,
ka dhënë lek për të shtyp abetare në gjuhën shqipe. Pra secili ose ka patriot tjerë që kanë shtëpinë vetë kthyer në qendra të klubeve shqiptare, në periudhën e pavarësisë për shembull. Pra secili duhet të japi nga ajo që ka mundësi të japi. Pra nuk është të thënë që të kesh këtë produkt apo të produkt, po sipas më tepër çështje ndjenje dhe vizioni se sa çështje pra secili duhet të jetë atë kripën e vet. Sipas mundësisë që ka. Po. Ndërkohë ne shohim që dhe diaspora mbas 12-s është shumë e mobilizuar, duke veçuar ndoshta dhe më herët rilindasit shqiptar, të cilët mobilizohen tek bamirësia e fokusuar në arsim. Çfarë rëndësie dhe çfarë roli ka diaspora në këtë rast, duke veçuar Frashëllind apo dhe familje dhe klube të tjera bamirësie? Tash unë njeh shumë mirë periudhën e rilindjes, pra diasporën atyre viteve, diaspora shqiptare në shekulin 19, po edhe në gjysmën e parë shekullit 20, ka pas një rol shumë të rëndësishëm për ta bërë kombin shqiptar ose për të bërë shqiptarët në gjitha drejtimet. Pra pjesë dërmuese e literaturës, librave, organizatave dhe shoqatave kulturore, arsimore janë themeluar në diasporë. Diaspora ka luajtur një rol shumë të rëndësishëm, jo vetëm për sensibilizimin e çështjes shqiptare në arenën ndërkombëtare, sepse edhe ky është një kontribut që ata kanë dhënë, por edhe për sa i përket këtyre shoqatave filantropike që merreshin me mbledhjen e të ardhurve për të financuar shkolla në Shqipëri. Edhe sot ka një rigjallërim, unë shikoj që po përsëritet një fenomen pozitiv i diasporës shqiptare, edhe sot ka një sensibilizim, ata pavarësisht se jetojnë dhe punojnë atje, përpiqen që të japin kontributin e vet duke i kthyr syt nga vendlindja. Ka shumë shqiptarë të Amerikës ose që jetojnë në shtetet europiane që kanë ndërtuar xhami, objekte kulti, po kanë, siç thash, kanë ndërtuar edhe qendra spitalore në krahina ndryshme të Shqipërisë. Pra ka një rigjallërim. Sigurisht, edhe në vitet 20-30 ka pas për shembull problem Neshat Pash Vlorën, i cili në vitet 30 kishte lënë një testament sipas të cilit 5 studentë shqiptar në vit do studionin perëndim. Pra të shkonin në shkollë universitet më të mira të botës, pra në Shqipëri kishte universitet. Mbulon të shpenzimet e 5 studentëve në vit. Pra Neshat Pash Vlora, i cili ka bërë shumë vepra bamirësie në qytetin e Vlorës, ai e ka me testament pra, që 5 të rinj shqiptar duhet të shkojnë në shtetet perëndimore për studiu dhe për të rikthyer pastaj në Shqipëri për të dhënë kontributin e vet. Pra shumë gjëra në ato vite kështu janë bë. Edhe sot kësaj dite ka një përsëritje pra këtyre gjërave pozitive, sepse e mira ne e dimë se puna saj fare se nuk humbet, ajo është nën tokë dhe sapo krijon ato kushtet atmosferike me fjalë, ajo ridel pra si puna bimës ricel, edhe sot fatmirësisht ka një rikthim, pra ka ai sa kam pa në diasporë kur shkoj për të takuar ose për një aktivitet kulturor, shikoj që atje ka një entuziazëm, ata përpiqen që krahas vlerave fetare shpirtërore të ruajnë identitetin kombëtar. Identiteti kombëtar dhe ai fetar kur jeni në migracion shkon paralelisht. Pra atje po të shikosh në Gjermani, në Zvicër e tjerë, ose në Itali, xhamit shqiptar, xhamit janë kthyer edhe në qendra kështu kulturore, qendra takimit, qendra sensibilizimi, shpesh festat kombëtare organizohen dhe zhvillohen aty. Pra, edhe nëse shohim rilindasit shqiptar, edhe nëse shohim historinë e filantropisë shqiptare, duke sikur dy ndjenja kanë qenë të sinkronizuara. Pra, ka qenë e gjallë ndjenja e besimit, normalisht ata synonin sevapin tek Zoti, po ndërkohë dhe atë dashuria. Duket sikur kur lexon historinë e filantropisë shqiptare, del pa kuptim pyetja feja apo atdheu. Del pa sens se kush duhet të mizotërojë tek njeriu. Tash unë e përsëris pafund këtë, ka një Hafiz Ali Korça, një intelektual rilindas, teolog shumë i njohur shqiptar, ka një varg ku thotë nuk e di me çmendje vend, kush s'ka feja do të vend, duhet mendohen pak feja dhe janë binjak. Pra, mund ka rastis edhe para disa viteve duke dalë nga xhamia e Mbeut, kishte disa persona që luanin rolin provokatorit, pyesnin: ti je shqiptar apo je musliman? Ky fenomen ka ndodhur për gjatë 100 viteve kur shkruaj shteti shqiptar, kjo pyetje u shtru në mënyrë provokative por t'i vë muslimanët dhe shqiptar në dilemë. Pra kërkojnë të mbivendosin, bënin mbivendosje identitetesh. Artificiale në fakt. Artificiale, sepse identiteti fetar dhe ai kombëtar janë dy gjëra të ndryshme, që ecin paralelisht. Pra ata këto nuk mund mbivendosen. Pra një shqiptar mund të jetë ta zem musliman i mirë, po edhe shqiptar i mirë, ose katolik i mirë dhe shqiptar i mirë. Këto nuk i prishin punë njëra tjetrës, to shkojnë paralelisht.
pra ushqen njëra tjetrën. Dhe e mira është që kështu tjetë. Pra, tjetë musliman i mirë dhe shqiptar i mirë. Pra ishte sikur themi ai historian apo shqiptar. Po. Janë dy dimensione që Po, kështu që për mendimin tim këtu nuk ka vend për keq kuptim. Një musliman i mirë do të jetë edhe një shqiptar i mirë. Pse? Sepse një musliman i mirë, po të kemi parasysh këto vlerat fetare që ka Islami, nuk do të korruptohet. Pra i bie që të jetë një shqiptar i mirë, sepse nëse ai është një nën punës, është njëkohësisht edhe një musliman i mirë dhe një shqiptar i mirë. Pra këto shkojnë paralelisht, nuk sigurisht që intelektualët, teologët shqiptar janë përpjekë që këto ti sinkronizojnë, po edhe ti pasqyrojnë me shembull e tyre konkret gjatë shekullit 19, shekullit 20 kur lind shteti shqiptar. Pra janë përpjekë që këto gjëra ti sqarojnë me anë të kontributit të tyre personal, si është Axhi Vebidi, Hafiz Ibrahim Dalliu, Hafiz Ali Korça, ka intelektual klerik pafund që këto gjëra i kanë. Pra ata vetëm i kanë shpjeguar, po dhe i kanë dëshmuar, sepse i kanë dëshmuar vepra konkrete. Patriotë më thënë, kanë qenë njerëz që kanë ndërtuar, po themi, vendin e tyre dhe pikërisht kanë bërë këto betejat që ndoshta dhe nuk shihen shumë, po janë shumë të rëndësishme në jetën dhe në historinë e vendit tonë. Profesor, ju falenderoj shumë. Ju faleminderit juve. Miq, ishim me profesor Hasan Bellon, folëm pikërisht për historinë e bujarisë dhe filantropisë shqiptare, e cila është në genin e çdo shqiptari, pasi besa, mikpritja, është kjo ndjenjë që shqiptarin e ka bërë të presi vetëm mikun, por se dhe të lërë shtëpi dhe bujari për çdo që ndoshta është nevojtar për të. Prandaj historia e vakëfeve, historia e filantropisë shqiptare është ajo që vlen të rikthehemi, sepse me atë vizion mund të ndërtojmë Shqipërinë shumë më mirë se ç'është sot. Ju falenderoj që na ndoqët me takosh.